të shërbej atë dheut është ndërë dhe kënari. Është dëtyra më fisnike që më është besuar për cilën jam i gatshëm të falë dhe frymën e fundit të jetës ime. Kjo uniform dhe kjo emblem kërkon shumë për kushtim e sakrificë. Nga se nuk është të letë të bartësh kado që të shkosh amanetin e të parve e përgjësin për mbrojtën e jetën së qytetarve. Apliko që të shërbim bashkë atë dheut. Gjithmonë besnik, gjithmonë ushtarë.